Prit përshëndetje, faleminderit që jemi ne sot në Sport News. Në fakt, jemi koshen që nuk do të jetë një intervistë e lehtë në një situatë të vështirë në cilën ju ndodheni, por për shkak edhe të gjithë solidaritetit nga opinioni sportiv, nga klube, lojtarë në fushën e lojës, le të jetë kjo një intervistë edhe në kujtim edhe në nder të vllajt tuaj të ndjerë. Si ishte marrëdhënia juaj me të? E dim të gjithë që ai ishte një suport i madh për ju. Ju falenderoj jashtë mase për të intervistë që doni të bëni dhe të tregoni vlerat e vëllait tim dhe të familjes time. Për mua ishte një mbështetje shumë e madhe që në rinit që kemi rritur bashkë duke u rritur në fushat e futbollit, duke nisur që në Korçë dhe kemi qenë gjithmonë bashkë dhe ka qenë një lidhje i më tepër se vëlla, do më thënë një mbështetje si ai ndaj me dhe unë ndaj ti. Dhe një lidhje që akoma dhe sot nuk kam për të haruar dhe do jetë gjithmonë fytyra e ti, mendja e ti gjithmonë me mua dhe gjithmonë ta kem pranë meje në çdo motiv të jetës time, si në futboll ashtu dhe jashtë saj. Mund të themi që kjo ishte humbja juaj më e madhe në jetë? Së të drejtë, shumë njerëz afër familjes time, e di shumë mirë, sepse unë është vllai i dytë që kemi humbur në familjen tonë. Vllai i parë ka qenë 12 vjeç, ka qenë më i madhi në moshën nga ne të tre. Kur unë kam qenë 3 vjeç dhe vllai im Pavli ka qenë 5 vjeç, ne kemi humbur atë vllajin e madh. Disa zinë kemi ringjallur atë duke bërë djalin që erdhi i pari në familjen tonë, që ishte Denisi, djali i madh në familjen time, ka marrë me emrin atij dhe si po thuaj se ne kemi ringjallur atë dhe është me ne. Janë po thuaj se njësoj, do të thënë, pavarësisht se unë nuk e kam jetuar atë dhe nuk e kam kështu, po ka qenë po thuaj se ai djali i madh që na kujdesse për ne dhe gjithmonë thoshte atë gjë që sa të bëhe mirë do jemi me juve dhe do luajm bashkë. Gjë që unë nuk i mbaj mend shumë dhe kemi pas shumë nostalgji në familjen tonë dhe kjo na ka lidhur akoma më shumë duke qenë si prindë e mi dhe vllai kemi qenë akoma më të lidhur në këtë pjesë sepse edhe për ata ka qenë një ndihmë jashtëzakonisht shumë e madhe që në atë kohë. Kuptoj. Në fakt kishte edhe shumë pak diferencë me njëri tjetrin. Cili nga ju ishte më i përkëdhelur i familjes? Më të drejtën, Pavli ka qenë pak tip, pak më nevrik, më egoist, por me shoqërinë, me miqtë tanë, do më thënë, ka qenë shumë energjik. Bënte diçka për shoqërinë e ti, dhe kishte, si unë dhe aji, një shoqëri shumë të madhe dhe më të drejtën, në kohë të vështirë që kaloi aji, edhe unë bashkë, dhe na kam përkrahu jashtë mase, si dhe në Shqipëri, ashtu dhe në Greqi, ashtu dhe aty ku ndodhesh në Australi, gjithë shokët e tij që Pavli bënte për vete, domethënë se cili bënte për vete, domethënë me mënyrën e tij sjelljes dhe dashurinë që shprehte për çdo njeri. Dhe është një dhimbje e madhe jo në familjen tonë, por dhe gjithë shoqërinë e tij dhe tim e bashkë, se pothuajse karakteret e imja dhe e tij pothuajse njësoj dhe nuk besoj se kishte diferencë në familjen tonë, ka qenë ai më përkëdhelur. Prindit i tani janë munduar gjithmonë që mos kenë bërë diferencë mbas po thuaj se dhe umbis të vajtë tonë të madhë të parit, duke na i plësuar të gjitha në gjithë vite që ne kemi qenë të vejtër. Kote fundit e ishte në Australi si trener, kishit bërë në një plan bashkë për të ardhmen? Më thënë drejten, ne gjithmonë kemi bërë plan bashkë, ne gjithmonë mundoheshim që të esinim bashkë në çdo hapë, duke qenë dhe afër dhe largë. Sigurisht që kemi bërë plane bashkë, duke qenë sepse ai mbaroi karrierën e tij futbollistike, duke nisur një diçka të re, duke bërë trajner, duke licencuar me UEFA-n në Shqipëri. Bërë një hapë aty ku në Australi që ju dha mundësia për të krijuar atë që ai kishte ender dhe e besim në plose se do e arrinte për të bërë një trajner vërtet i madh edhe një të ardhme shumë të mirë në trajnimin.
Pa, e qartë. Ndërkohë, kur mësuat për sëmundjen fatkeqësisht, ju edhe ai ju e përshkruani atë edhe në statuset tuaj në Facebook si një luftëtar të madh gjithmonë. Ai ndjehej friksuar, kishte frikë për jetën apo besonte se do ja dilte mban? Momentin që kemi që kam marrë vesh vllai im, ka qenë data 5 dhjetor, dita e ortodoksëve që është Shënsava, që është mbrojtësi I pacientëve kundra kancerit. Kjo ishte një sinjal që Pavli besonte shumë në edhe ne si familje e përdojmë shumë në kishë, në të shenjat që na jep në njërë. Dhe ishte një diçka që nuk është rastësi. Ishte një sinjal që ne nuk është rastësi që në Shënsava ne ta marrim vesh që ai kishte atë sëmundjen që ishte që ai mbronte. Me të drejtën, gjithë atë kohë që Pavli ishte I sëmurë, ka marrë një vendim që çfarë do gjë që do ndodhë, duhet të jemi pranë familjes time. Unë isha I gatshëm që në atë moment që kam mësuar, të shkoja afër atij në qoftë se ai do mbetej mendim që të ndjehet në Australi. Marrëdhënia jonë ka qenë e lidhur, domethënë dhe relata dhe në distancë kanë qenë shumë të mira. Dhe ai kishte frikë që të transmetonte këtë gjë në mua dhe nuk donte të më mërziste. Sepse është një nuk donte që të ndihesha keq, domethënë, si unë dhe prindit tanë. Po duke menduar mirë, ishte diçka që ai më ka transmetuar vetë, sepse nuk mund të vazhdonte në këtë mënyrë, duke ditur shumë veta njerëz të tjerë rreth anës tona dhe mos ta di unë dhe për të mund të ishte diçka shumë e keqe, domethënë më vonë që mund të ndodhë një shumë gjara që të ndodhë edhe mos kisha atë mbështetjen e ti në çdo moment. Dhe dua të falenderoj presidentin e Tiranës që më ka mbështetur çdo moment, gjithë shumën të ekipit të Tiranës që më kanë prej kur jashtë masën, së në mos dhe në ndeshin në kundra së nërbehut, ashtu dhe qënë dhe së nërbehut, atë gjithë që kanë bërë duke mbajtu një minutë e ishte edhe duke dedikuar ati golin e parë. Si ditë shokët e mi të skuadrave tjera, që presidentët që më kanë në mbështetur, më kanë urë... Të e në gjëndur pranë, një forma për një tjetër. Ka gjëndur pranë, sepse e dini sa vështirësin e qa lidhje kisha unë me atë. E mba në mëndë bisedën e fundit me ta? I mba shumë mirë, gjithë zë bisedë, ishte një gjë, një shka shumë e vështirë, po asë njerë nuk... Në shdo moment, ato 2 muaj që aji kur u shkyrë nga Australia, që ishte me mua gjithë kohë, çdo 24 orë, asë njerë nuk ishte frikë. Nuk tha asë njerë që shiko po vdes ose të lutem më ndimo. Në asë moment, edhe momentin e fundit, nuk e ka thënë këtë gjë. Me në thoshte që kishte besim të plotë dhe luteshe për të gjë, kishte besim, por duke parë dhe çdo gjë gjithë kohës, shenjat nuk po na vinin nga Efremi dhe gjëja që na ka mahnitur, domethënë ka qenë në ditën kur ai ishte bërë ceremonia, na shfaqur ai moment domethënë ku duhen ta përshëndesnim, na shfaqur një ikon aty që asunë nuk mund ta kam qenë I pari që kam hyrë ta përshpërndetur, nuk e di kush e kishte vendosur atë ikonë. Edhe ka qenë pikërisht ikona e Efremi që duke se i donte me vete, domethënë engjës I donte me vete, domethënë edhe ishte një tillë. Janë gjëra që, si thash dhe natëm që kam mësuar dhe këto gjithë kohët që... Sa sinjale që lidhen? Nuk ka qenë rastësi. Nuk ka qenë rastësi dhe e kuptuar. Kam kuptuar shumë mirë që ai e donte një engjë afër tyre. Dhe kështu ka ndodhur dhe me Pavlin. Ju e keni nisur karrierën tek Ajris, ndërkohë Pavli nga Skënderbeu tek PAOK. Ajris PAOK është ai derbi zjarri I Selanikut, ndoshta gjithmonë ju kanë ngacmuar për këtë pjesë. Pse bët pikërisht këtë zgjedhje ju në fillimet e karrierës tuaj? Ne kemi nisur që një qitë vegjit e në Korçë, u kemë transferuar në basë trazjerave që kanë qenë në Shqipëri atëhere, prindit ta kam vendosur që të nga shpinë në Greqi, duke është për Pavlit të pare të PAOK-u. Unë basa shumë kosh, kam qenë një ekip tjetër amator,
dhe jam transferuar te ekipi Arsis. Dhe nuk kanë qenë rastësinë, domethënë nuk e se kanë qenë në plan të shkoj unë te një ekip pa vlerë ekipi tjetër. Ashtu erdhën momentet dhe unë transferuam dy ekipe ndryshme. Që është një derbi i zjarrt, ajo dihet, por ka qenë domethënë në momentet që kemi luajtur jemi përballur. Ka qenë emocione jashtëmase të shumë të bukura që ne i kemi kujtim, unë kam kujtim dhe në mendje përballit tona drejt qinë mosh të vogël, i përballur dhe ka qenë thjesht një ndeshje futbolli asnjë më tepër, sepse ajo është asnjë derbi s'mund të hyjë mes dy vëllezërve. Sigurisht, por më i miri duhet fitojë dhe atë nuk në vlerësojmë njëri tjetrin, kështu që përballu ishin të barabartë. Cili ishte më shumë tifozi i tjetrit? Të drejtën, Pavli më ka mbështetur më shumë mua duke parë, sepse curia ime ka qenë ka marrë një tjetër ritëm, duke ecur në shumë ndeshje në ekip të parë të Arisit, duke kapur kombëtaren më pas, duke transferuar në ekipet e tjera, ka qenë një mbështetës jashtëmase, domethënë ashtu si afër dhe larg, më ka mbështetur që të ndjesha pozitiv, sepse futbolli ka dhe momente të jo, dhe në ato momente jo ai ka qenë pranë meje, duke qenë edhe nga njëherë psikologu im, duke më kujtuar sepse çdo gjë edhe mund të ndryshoj sipas ndeshjes dhe ka qenë domethënë si ta them, mbështetja ime më e madhe domethënë dhe këtë moment domethënë këtë humbje që kam tani si koha që po kalon, po më duke se kur gjera për më vështërën akoma më shumë, duke kuptuar se ndjem shumë mungesën e ti, do më thënë, dhe për këtë gjithë, do më thënë, nuk po gjithë atë mbështetin që kam pasur gjithë kohës. Në qartë, është një humbje që nuk zëvëndsohet. Nga një anë, ju ishte 22 si mes të fushor, si përfundoj Kristi Vangjeli mbrojtës i djath? Të drejtën, ku kam qenë në ekipit e zinxhirit të Arsit, kam ndryshu shumë pozicione, po karjera nga njerë duhet të jetë dhe fatë. Kam qenë një ndeshë kontrolëvit të ekipit të parë, kam qenë 16 vjetë dhe më ka pyrë trajnerin në qofë se mund të losë mbrojtës i djathë dhe që në atë moment kam thënë po, dhe duke lojtur ato role të ndryshme si në Stevita që besoj se më përshtateshin në shumë role defensive. Dhe që në një moment më ka dhënë besimi dhe kam kapur atë vend dhe jam rritur po thuaj se në simbrojtës i djathë të ekipi parë. Dhe për të mbyllur këtë pjesë të parë të intervistës, sigurisht të vështirë nga ana emocionale, ka ndonjë peng nga ana jote, përposa ti raportit tuaj të ngushtë që më the edhe në distancë, diçka që ti nuk ja the Pavlit edhe që të kam mbetur peng? Me të drejtën nuk kam asnjë gjë peng, sepse gjithë të këtyre dy muajt e fundit kam qenë bashkë me atë, duke qenë pranë 24 orë me të drejtën, dhe si unë dhe aji, sidomos kohët e fundit, nuk në zinë të jasë gjumi, të ndrejnëm. Ka pas javë të tërë që nuk kishim mundësi që të flinim. Dhe gjë pengë nuk besoj, sepse ne kemi se duar shumë gjë vetëm gjë që aji më kam premtuar, që më ka thënë gjithmonë, është që të kujdesim për fëmijët e ti, do më thënë, mos, atë e kam thënë që si fëmijët e mi dhe si fëmijët e ti do jenë soj, do më thëmë, do kënë të njëjtën trajtim. Ashtu kemi jesu gjithmonë dhe gjithmonë qarëgjera kemi pas të familja jonë, ka qenë si të mija dhe të Pavlit, ka qenë të barabartë. Premtime për i vëllaj, sigurisht, për taj përket futbolit, që farë të ka thënë? Ka thënë futbolit, më thëmë drejtën, ajo që unë nuk e kisha në mendin, do më thënë, besoj se do ja dilte dhe besoj se nuk do të rikthesha në futbol prapë. Do më thënë, do ja të qëndroj afër ti, sepse nuk e dija se çfarë do ndodhte në të ardhme. Aty më shpinte mendimet e mia, sepse gjithmonë ekipi i Tiranës më ka pritur, më ka mbështetur në çdo moment, më kanë hapur derën në çdo moment, domethënë, edhe rrethimi që kanë bërë, domethënë, nuk ka qenë
ka qenë mendimi im që për të rikthyer, domethënë. Nuk e se më kanë dhënë afat ose në kusht. Mund të them që për rikthimin të flasim në fushën e lojës. Patjetër. Rikthimi në fushën e lojës. Krist, patë një moment që the do heq dorë? Thënë drejtën, që momentin e parë që jam larguar, e kam menduar dhe kam thënë që do kam pas dhe mbështetjen si nga presidenti, nga lojtarët e mi që shiko çdo gjë të rregullohet dhe ne do jemi këtu. Edhe për të i falenderoj se më kam mbështetur jashtë marrë çdo moment. Por kur përshikoj vjerat po vështirësohen dhe isha çdo moment me ata, e kam menduar që për mua futbolli ka marrë fund, domethënë, dhe besoj se nëse gjëra do shkonin mirë, nuk do vazhdoja të luaja futboll. Do rije pranë familjes nëse gjëra do të kishin shkuar ndryshe. Do rije pranë familjes dhe do përkushtohesha akoma më shumë si dhe vllajt e familjes time. Për të kaluar më shumë kohë me ta. Po kush të bindi të riktheshe tek Tirana? Duke pasur që ishte fillimi i janarit, fillimi i shkurtit, dhe kishte akoma shumë kampionat dhe distanca domethënë që kisha munguar nuk e se ishte shumë e madhe, duke pasur se gjatë gjithë karrierës time pothuajse nuk e se kam bërë shumë pauza. Po. Dhe ka qenë prindë dhe mi, baba im domethënë që më ka kërkuar domethënë dhe më ka thënë që të lutem duhet të rikthesh dhe të tregosh atë vlerën tënde që ke treguar gjatë gjithë këtyre viteve, të tregosh karakterin tënd të fortë, sepse dhe Pavli do të kërkonte të njëjtë gjë. Duke parë edhe që kishte shumë ndeshje akoma dhe të rikthesh në atë jetën tënde dhe duke dhënë në atë që ti më ke dashur më shumë gjatë gjithë karrierës, ti jesh kampion, ti jesh protagonist dhe ti je gjithmonë në fushën e blerët. Edhe dëshira e ti besoj kjo do të ishte. Jam shumë i sigurt që edhe dëshira e ti ajo do ishte, sepse jam i bindur që atë donte dhe ti isha ose o me atë o isha në të rikthesha në fushën, sepse edhe ai e di shumë mirë çfarë është për ne futbolli, sepse gjithmonë kjo na ka mbajtur gjithë karrierën tonë, gjithë jetën tonë, kemi qenë gjithmonë në përgumbullime, në përstërvitje dhe kjo është pasion i jetës, domethënë, është adrenalinë që nuk mund ta tajësh dot, ta shmangësh nga jeta jote, domethënë, e përditshme. Në fakt tani që mendoj, janë ndër raste të ralla në Shqipëri, le të themi që në moshën tënde je në formë të tillë, miqtë tu shumë të mirë ndoshta kanë zgjedhur një tjetër drejtim karrierë. Ti çfarë je menduar për të ardhmen? Më thënë drejtën Shkëmbi, Shehi, Osmani. Po, më thënë drejtën unë do e kem pak të vështirë që të bëk të hapin për të lënë futbollin, por kur ta shikoj të arsyesh me fiziku im e para, domethënë, mendimin domethënë im që nuk e përballoj dot një ndeshje ditë stërvitjes, jam i bindur që do të largohem me vendetin nga fusha e lojës, ka të ishtë dorë. Dhe si që thash, në më thënë, jeta ime do vazhdoj me futbolin, në më thënë, duke qenë pranë fushës, do më thënë. Në fushën e blerët. E blerët. Tani, si që përmendë ti ata shokë bashkëlluta që kam lojtur unë, kanë zjetur të base edhe një ditë dhe unë mund të kema... Një rol drejtues, pëse jo? Një rol drejtues, një trajnë një ekipë, por duke para, duke e cura vash a vash, duke për... Duke parë, duke bërë, nuk e se kam një plan konkret në të ardhmen. Si është të kesh mish në role drejtuese? Ka ndonjë benefit? Jo, më thënë drejtën, në këtë moment që kam mish në si që the, përpiqem të jem akoma më shumë profesionist, duke au bërë më të lehtë dhe atyre më shumë. Si për shembull që Shehin ka pasur te Korça, edhe Osmani tani, duke u bërë akoma më të lehtë atyre, sepse në futboll nuk ka misi, nuk ka futboll, duhet të jesh profesionist dhe korrekt. Korrekt, sepse ajo e tregon vetë. Nëse ti nuk je profesionist, nuk je respekton ata misin që ke me bashkë me ata.
Tirana është në stofin e kampionit, po në fakt ky sezon nisi me vështirësi. Çfarë ka ndryshuar rrugës sipas mendimit tuaj dhe pse hasi vështirësi në fillim? Se tani jemi mirë me tre fitore radhasi. Tani, më thënë drejtën, si kampion në fushë që jemi, besoj se e kemi fuar, më thënë drejtën, me këmbë barë fillimin e sezonit, duke nisur që nga Kupa e Evropës, që ka qenë një hap para për sidomos për ekipin, për historinë e saj, duke kualifikuar e duke dhënë dhe mbështetje ekonomike klubit. Por mos harroni që Tirana ka shumë vite që pa luajtur, ka pas koeficient tjetër, ka qenë siç e thatë shumë vite me për të dalë kampion dhe nuk ka pas një ekip lider, themi që në kampionatin shqiptar. Po nga ekip kampion vjet në këtë ka ndryshuar shumë sidomos në lojtarë, në cilësinë e lojtarëve. Besoj se ata lojtarë që kanë ardhur këtë vit duke se kanë bërë diferencën që gjithë pretendonin. Besoj se aty ka pas çik diferencë, por duke u përshtatur pak edhe duke afruar disa lojtarë të tjerë, duke ndryshuar dhe trajnerët që kemi parë këtë vit. Tre kemi ndryshuar. Po. Po gjen stabiliteti tani ekipi. Besoj ka një harmoni tjetër. Besoj grupi mund të jetë pak më i plot duke filluar nga kjo javë dhe duke pas një grup më të plot, besoj se dhe trajneri do ketë një zgjidhje tjetër, i bën gjërat më të lehta sepse ka një grup akoma të fortë. Por duke qenë me këmbë tokë, siç kemi qenë në këto ndeshje të fundit, besoj se mund t'ia dalim duke nisur ne që nga kjo javë, duke parë jo si ndeshje derbi që çdo gjë mbyllë, duke parë thjesht një ndeshje e radhës. Ndeshje e radhës. Tirana është gati për këtë derbi dhe ti a je gati? Më thënë drejtën, ekipi Tiranës ka qenë gati gjithmonë. Tradita e saj ka treguar që jo vetëm ndaj Partizanit, po me çdo ekip, çdo kundërshtar ka qenë gati dhe besoj do jetë gati edhe në këtë ndeshjen e radhës. Ne urojmë shumë suksese dhe të falenderojmë shumë që ishe me ne sot në Sport News. Kënaqësia ime dhe ju falenderoj shumë jashtëmase për këtë intervistë që keni bërë për mua dhe për familjen time. Faleminderit.